Kisha thonë që nuk merrem më me ty dhe nuk ta përmend më emrin, zero, s'tjap më rëndësi. Falenderoj Zotin që kur sa kam qenë Big Brother, faktor u bone pri meje dhe ndjenjës time dhe asaj që të shpreha unë. I pak të një mirënjohëse për këtë lloj gjoje, se ty s'njifte as rrethi jot se kush je, kupton? Le ta pranojmë faktin që ta kam thonë dhe mrena, ti je majt me kamalecat e tjerëve. U majte me kamalecat e mia aty mrena, se deri para se ty të Gjesti nuk e dishe fare që isha në atë lloj shtëpie. U bonën faktor në përprajme vetëm nga ndjenja ime. Ditën që ka hy Gjesti, mendove me veten tate që është më mirë me shku ke Gjesti, po haqet e mia janë gjitha se mbona manjak, mbona për ndjek, s'ku ti gjonë, qa mbona, unë s'jam mësu, as se kam një gjuhë në herë në jetën time këtë lloj llafi që e diketova ke Big Brother. Po, në fund ditës unë jam mashkull. Mashkulli duhet i shkoj dhe i ka hije të shkoj femrës nga mrapa. Unë e di që ka ardhur dita se janë bërë shumë meshkujt princesha dhe i shkojnë femrat nga mrapa, po unë nuk jam ai lloj princesha, vajzë tash. Dole 9 ditë për jashta, u shërove ti për 9 ditë, more veten ti për 9 ditë, ti i ku ndjenja aty që kishe për Gjestin për 9 ditë. Pash në se si jena, nuk jena budallëj, o gocë. Nuk jena budallëj. Nuk e hajmë bar neve, nuk ha mo populli bar. Unë nuk e di se çka ka ndodhur atje që u ktheve ti, se ti u tërhoqe përfundimisht. Po futa me llona i notën prime, po mor karrigen mes venit, po ulem edhe po them që por më ktheni dhe mu, më riktheni dhe mu, vlla. A u tërhoqe, vlla, rri jashtë, e pe që e ke bu mutin kala, më fal për shprehjen, e ke pe që e bu në mutin kala jashtë, do mundohesh ty prap mrena të shit, të rregullosh imazhin. Qa u bo, u bo, vajzë e dashur, kështu që e mirë është emrin tim fare zero, as mos më përmend asnjë lloj situate, qoftë për mirë, qoftë për keq. Boll ke mor famë në emrin tim edhe në emër dikujt tjetër më përpara dhe në emrin e Gjestit aty mrena. Respekt të gjithëve.